che mi siete rinzitto. Non solo sui canali ambi che mi pruranie, super super video. Nei canali in tombi che mi pruranie, i sette cateror, meni, shen. A te, io dini sane de shiranie shen, por, pritni pak. Nuk është joni. Nuk është joni sigurisht, është sheni i shoshe se mamite, na ka pruar sëtë, për videon. Edhe, sepse kemi me vërtesh më shetë në me provuar si është jetë me një shenë. Edhe e kemi këtu nga gati një orë, sepse ka orë gati nga ora 10:30, është ora 11:27 minuta. I kemi bërë një gjirë të vogël këto te rruga, sepse comunque është i duhet. Do të bëj gjërat e veta. Tani do ju tregojmë se është atje që dhamë me Beatrice dhe me mamin. Po para do ju tregojmë edhe disa gjëra, sepse tani Bea është tu vesh, sepse do dalim, nuk di këtë do shkojmë. Në shender, besoj? Besoj në shender, do ndoshtë të hikim në McDonald's me hunger diçka, po prit një herë, tani. Shoshja mamis nga ka fruar disa gjëra, sepse kom kuhe. Sheni. Sa të shenë? Aha, kom kuptuar për baby. I duhen disa gjëra, veta, edhe është gjupi vetë. Sa i bukur si është? Shikoni, por nuk është kaq top mja vejtë. Me apa ka disa lodra, shumë të bukur. Topa. A, është kja se po kështori. Me apa e disa salvjetë, letra të buta me mëshi kombet ose faqet. Edhe ka disa biskota, janë 4 biskota, edhe nuk i hanë sigurit gjitha, s'ka përtor asë një. Edhe aty ka... Vitja më rënë. Ah, okej, i ka martesi. Edhe janë disa krokantini. Se nga ka thonë shushë mami se ka emrin Fausta. Nga ka thonë se ja ka dhe nxasët me nxasë. Ma do ja lejmë aty me një pjatë të vogël. Edhe do të hajë. Ma fërë vëve, këtu kemi, si mund që kojnë, kemi kërta gjera këto. Edhe Stacy motra të zylfo janë gati për këtë ditë këto. Me e kalu bashkë me ju, me Shenin, me mamin edhe Beatrice. Të ne do të marrë Shenin. Edhe po, edhe ndoshta ne me një pjesë video do jetë edhe babi. Sepse babi tani është në punë, do vinë nga ora 2. E ka emrin Baz. Edhe është fantastike. Baz! Hajde lasë, se kemi lasë. Hajde, mere. Shikoni si bo. Po, shpaj një lëtë sepse i kina la kombe, sepse kur kemi dal u ka bërë pak pisë. Hajde. Shikoni Bean si u ka veshë. Spekta, vaj. Shikoni Beatricën si u ka veshë. Iuj. Apaj, babamu. Babamu, ku është babamu? Dani do të krefi flokat. Dove babamu? Andiamo, andiamo, kori. Vaj, Bea. Ecco vaze. Ecco qua! Allora, ecco bello! Per però si c'è questo! Dove sta se sti lago? Kjo është teta Vali. Si shkon puna, mami, si shkon puna me Shenin? Shkon shumë bukur. Shumë e mirë, jo, shumë bukur. Me që është që ke një ative, ma. A shi bukur. Kjo i guaj, shikoni se i bukur që është të sot. O, Baz, hajde pak të Eleni, hajde. Hajde të, Baz. Eleni është të pastru. Shikoni. Come cammina, fërri saltella. Erdi edhe Carlotta me zio Elvin. Kua zio Elvi, pritni. Mi fa një pak për rumujem, po jemi të pastru. Tu i diqka, përshëndetje. Përshëndetje, guys. Shikoni sa u ka vesh bukur, zio Elvi. Shumë i bukur, edhe Carlota shumë e bukur. Këto video të tona. Amor. Vajta atë të vali.
Adesso se lo porta, non se posso sentire. Ah, c'è la tete venivetta stessa? Poi c'è la tete venivetta nel lupo. Vai al tuo posto. Vieni, mangialo qua. Comunque, guys, decimo tra gusto, sono Meleni, o chi mi vescio, mescu, tec McDonald. Por tec McDonald, non conciconi me cieni. Quindi, che mi ordino la pizza. Quindi, o che mi vescio, questo è che invece è pusa, scaggiati, no? Ed è rete babinga puna. Tadan! Dove per ogni giro? Sì, ne ho una rapa e me bean. Ci coni? Bea stupiui. E te tu sbas me Lenin. E te ne dimmi tu, hic me po di sa giro ne scender. Po. Ho stora 3. Gatti 3. 4 minuti da ho stora 3. Ci sono baby? Ma le base. E le base? Sì. Sì. Ho sto un cibo. Ci arrivate ed è poi ma shikoni Beatrice sei buco c'è cosa c'è in me ed è mamma shikoni puzza te rei hanno chi campa hanno pacca son set mia te lenit hanno shon shon buco shikoni si hez ashtu hez shon shpeite haide turu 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 shikoni si turet. Prit ne sa macchina, prit prit, wait, wait, stop, stop. Oggi via, vuoi fare? Dove cap liebrin, dove cap liebrin? Fai danni. Se di se ma oggi via. Dove cap liebrin? C'è che cap ne due. Ecco, ca shuf toft, poi hum brenda le spresen, spresen che ma manzet. Ah, si tu che dita me. Basta. A te me sandret, me sandreten, ho shon shumi. Me fatto mie javë, dy javë, po jo për gjithë jetën. Cioè, për gjithë jetën, thonë. Është pak e vështirë. Me fas proprio te, se është joti fare, o shumë impegnativ. Impegnativ. Cioè, do dalesh gati 4 herë në ditë. Me të qeni jashtë. Një herë mëngjes. Një herë mrapa se keni hunger book, një herë nga ora 4-5 edhe një orë në darket, 4 herë. Mrapa do ta pastrosh çdo herë se ti hyn në shtëpi. Edhe se do pis. Ës po e vërtet bëhet pis. Shumë pis. Edhe imagjinoni kur do e lan, kur do e lan sa. Edhe kështu, shumë shumë e vështirë do të hethe si do kyna. Edhe këto është pa tipo, nuk i koni tani do gjegjera të veta këtu në vetë. Një sekund. Guys, për zotin, 3-4 gjiro shendrë spektare ja kem i bërë. Beatrice ka mërë makinën e vetë. Osh me vërte shumë e vështirë, shikoni si bo. Si është jetë e me një shenë, hajde. Është pak e vështirë. Atë me thonë drejtë ndalon një, dy për tre herë me shenat e tjera. Edhe vazhdon të bërë bau, bau, bau. Shikoni, no, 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 bëja, hajde, ndjamë gjiro, gjiro, gjiro. Ulu, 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 sit down, sit down. Sit down. Qarë blejtë, mami? Ah, oh, që kam blejtë. Dhe të shikojmë të shpijam, po...
Sotto, aspetta. She conis five lady mami. Io ni boni, due, tre, quattro. Sad bucra. Fantastiche ti xopsh. Grazie amore. Tani ne jemi tu mer Mac. Mami me Beatrice ka hik me bër me bë disa xhiro edhe me Stacy kemi. Kemi ardhur këtu ke McDonald's. Ti le çfarë do marrësh? Unë e Mac Chicken. Gjithë çfarë. Ormai është joni. Ti çfarë çfarë do tash? Se stai qua. Ti këtu? Qa do t'hashe? E? Është shumë shumë e bukur. Tani guys, e na kanë arqyrat. Unë kam patatine, panine edhe Coca-Cola. Edhe se si gjërat si muna. Një të gjëra. Unë me Lenin në mese mu beshë një të ngjyrat si beshë edhe ngjyrat me hongër i mëri. O shpirti, i ka dhënë një patate, do më prapë, shikoni si mëri. Ku është? Më zemër, pritë. A nuk di po mund t'i harë. O jetë. Se në të si është. Le të shifëm më apa ku kemi maruar me hongër. Mbaroj gjyra jone dhe shikoni kush është majt bazë. Bazë, vini kua, more, vini kua. Êshtë e majt Baby Beatrice? Po. Se këtu sët ka blejt vetëm Baby Bea. E po, e. E si. Kui. Kui? Po. Kudove makina Bea? E nga tru. E kemi atë. Kemi nga tru, Bea. Hajde. Hajde, hajde nga makina. Hajde, shkallon këtë. Kalim ka rruga. Hajde, shkallon këtu. Bazë, vini kua. Hajde, hajde. Vini kua, Bazë, vini kua. Vini kua birikino. Shikoni se i bukur shi është. Vaj, Bea, vaj. Pianino, pianino. Si arush, si arush. Ajte, mami, piano. Brava. Bazë. Vaj, vaj, vaj. Oh, bravo, Bazë, ndaloj. Shëshë që makina. Doja blejmë babit. Sët kemi arë këtu të shendre triktare me makinën e babit. E, i kemi vjedhë dhe në. Babi të mundëri. Edhe outfit që kemi vejtë sëtë, North Face, një trik se nuk e mbaj men ku e kemi blejtë. Edhe gjinca Zara. Edhe kucat Tutto Lusso Store. Edhe onë Tutto Lusso Store, Stradivarius, no, Bershka o Stradivarius? Stradivarius. Bershka, Bershka. Bershka, Bershka. Edhe onë North Face edhe poshtë kam një trik, është Vicolo. Se ka pas kushtu mama i shine. Ka pas kushtu me vërte shumë. Ishin e 10, ka thonë. Ishin e 10 euro, kjetrika këto. Ba, e Carino. E Carino, Bea, Carino. Vaj di intro, Bea. Fale entrare. Fale entrare. Atere, guys, kjo është dita mrapa, sepse dje mrome kur kënë arrit në shpi, Eleni ka njët pak në taver me mamin edhe Beatricën edhe Bazë. Unë kam shku me babin në farmaci, sepse do të bëshim tamponen me hik nesmin në shkollë. Por nuk ishte kështu, tani jemi mësim online. Edhe e kemi kaluar me vërtet shumë bukur ditën dje, me vërtet po, fantastike. Po, ishte shumë e bukur. Por kemi kuptuar se sheni nuk është për ne. Ne. Se ne, jo. Me vërtet na pëlqen me vërtet shumë, po s'kemi krejt këta kohë që është shumë me vërtet shumë impenjative. E, po nuk do e provoni, nuk mund kuptoni. Që ne tani se kemi provuar e kemi kuptuar. Komunque sheni do se ti ti apër shumë ko, po e vërtet, atencioni ti tuaj, do të rini me ata, do rini gjithmo me ata, edhe do sepse... Do të lozni me ta? Gjinaf nuk është melon shpi, gjinaf është. Quindi, o me pas një obor shumë të madhe se del vete, po ne, si e dini, nuk kemi, që kemi një obor, po jo ka shte madhe. Edhe kështë të ndoshta ma... Ma bon. Nuk i djetë, po me vërte shumë i bukur. E deshi me falenderoj shumë Fauste, se na ka dhonë shenin, na e ka dhonë presti të zdi, si duhet në Shqipë. Edhe as i gjone, tani vi përshëndeci, shpresoj se ke video këto vi këtë pëlqe, po vi këtë pëlqe. Bëni like edhe bëni subscribe, gjëra me rëndësishme. Edhe ama bëni subscribe, sepse edhe pak kemi 80,000 subscriber. Faleminderit shumë. Fantastika.
Edhe, kur do hikim 80.000, do bëjmë një special 80.000. Nuk dim akoma çfarë, na këshilloni disa gjëra ose në Instagram ose këtu poshtë komentat. Hikni na bëni follow në Instagram edhe në TikTok, keni linkun poshtë info boxi. Edhe në TikTok kemi menduar të bëjmë disa live të profili jonë, se ju e keni këtu poshtë. Quindi hikni na bëni follow edhe ndoshta ta zjedhim ne një orar edhe një datë kur të bëjmë një live. Ne vi përshëndesim, ju duan shumë, love you so much and bye bye. Bye.